U japin më shumë se votën. Bile idhuj të tyre politik, qytetarët i konsiderojnë sikur njerëz të mençur e intelektual. Kjo pasi që në mesin e tyre ka edhe akademik. Mirë po gjua që kanë filluar të përdorin ata kove të fundit, nuk përkon as me titull shkencor e as me opinionin që për ta e kanë qytetarët. Kush më pagu? Përveç se i hodhe hartën ftyrës, njeriu të përgjegjës për demarkacionin me malin e zi, Ramush Haradinaj i dha edhe një epitet në mbledhjen e të hënës së Komisionit Parlamentar për punë të jashtme. Mora pederi me grua dhe herto, fanita, s'ka akshë, nuk është kuj vend bashkë që shtu që përkujtoj një. Shpërtimi i liderit të AK-s nuk u ndal vetëm me përdorimin e fjalës që komuniteti i LGBT e cilëson si gjuhë të urrejtjes. Kujti quhet i pari më armut almeni. Në një rast tjetër, në kuvend të Kosovës në organet gjenitale, aludoj edhe kolegu i Haradinajt nga vetëvendosja, Fisnik Ismaili. Në paq më ka për mu dika, t'lut na urdhna, për s'kiku, s'kiku zotni, për s'ni veni, hajtë tash. Reagim që u konsiderua si i pamatur pati edhe shefi i qeverisë të Kosovës. Akademiku Isa Mustafa i dha epitetin e një kafshë ish kryetarit të vetëvendosjes Albin Kurtit, pasi aktivistët e këtij subjekti politik u nisën për të protestuar drejt shtëpisë së tij. Unë këtë rast mundem veç gomarit me kërku falje. Që kom krasu me këta që nuk i respektojnë gardhin ose respektojnë kufinën, nuk i respektojnë derën e shtëpisë. Tjerve, jo. Fjallore nuk e zgjodhe as kolegu i Musafës në Akademinë e Shkencave dhe në LDK Sabri Hamiti. Këtë nervozoj deputetja vetëvendosjes Albulena Haxhiu. Zoj, mos bërtet se po ndëgjaj është filluë bugjeti dhe nuk mund të kalojmë na prej njënës tjetër. Oj, zoj, mos kleth ullu të ajap fjallin kur duhet. E kur këta politikanë akademik nuk merreshin vesh në mezveti për formimin e institucioneve, pas zgjedhjeve të qershorit të kaluar, fjallori nuk detyrua ta ndyjë edhe një diplomate e huaj. In fact, I could even say it in Albanian, mas e dhi punën. Kjo porosi e saj, mbase mund të shërbej edhe për gjuhën aktuale të politikanëve kosovarë.